Allahu subhanahu wa ta'ala përmine në shmu që afiret ka në herë bje me një sen shumë të vogël. Allahu subhanahu wa ta'ala qëtë në mrudi miskoje, i cili i hinin trum, i cili qaq dhim të atë mdoja të kokës kish, sa që i mshejke krijes vetë për muri. Zga, vetëm kër i mshejke krijes, që të u qetësojke. I mshejke për toku u qetësojke. Pas ta i kisha të rojtarë që ka e rujshin, i dhëshin mshoma. Kër i mshejshin atë i dike mirë, e pru punë me rejfa të, rejf, kite, kite, ta, ta, lishe, lishe dhim të, mshoma ni. Prap jam mshejshin, dheri sa erë du njoni më i me, shumë tha e ditë shka, tha, po ti e zot besa, ata e përndeshin vetin zot. Heke krijen, ta presin atrin, e nxen na miskojnë edhe shnoshën, për thot, mire kje, tla, krijen edhe shkojnë kje.